nemër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Hiri i Zotit ton Jezu Krishti, dashuria e hyjtat dhe ndikimi i Shpirtit Shenjt, qoftë me ju të gjithë. Amen. I dashur Don Marian Fametar, vlezër meshtar, vlezër motra, jemi bashku në këtë vend të shenjt, për të kremtoj o Kristin në ndire lartë i shenjti që ashtë sot festa Shën Franceskut, pajtori i kësaj kisha dhe këti vendi. Prandaj qenë fillim të meshës për t'i kremtu dëndësisht misteret e shenjta, e të hermëni zemër të pëndu me t'i kërkojmë Zotit falje dhe mëshirë për gjithë të mëkatet, lëshimet dhe gabimet tona. Po i rrefehem, ju të gjithë pushtetshëm, dhe ju po avdesër e motra, se kanë katmuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra, dhe me lëshime, për fajin tim, për fajin tim, për matë madhen fajin tim, prandaj po i porositëm se lumes Mari gjithë mon virgjër, të gjithë të engjyve, shenjtërve, dhe ju po vlezër e motra, që ti luteni për mua Zotit ju tonë. Ky i gjithë pushtetshëm ka ardhur me shije për ne, ai na i fal fajet dhe mëkatet tona, dhe na përcjell në jetën e pasosur. Amen. Ti për në gjajnë birit tëndë, e me haret bashkomi me ty në dashurit të hareshme. Ne për Zotin ton Jezu Krishtin birit tëndë, që me ty jeton e mbretnon në bashkim e shpirtin shenjt hy, për të gjithë shekuj të shekuj dhe. Amen. Lexojmë prej letrës së Shën Parit Apostull drejtuar Galatasve. Vëllezër, sa për mua, mos e thash Zotit të mburrë me tjetër sen, përveç me kryqin e Krishtit, Zotit tonë, në për të cilin për mua bota është e kryqzuar dhe unë për botën.
sepse zvlen asgjë, as rreth prerja, as parrreth prerja, por krijesa e re. Të gjithë ata që do ta mbajnë këtë rregull, si edhe mbar Izraeli i hyr, paqin, paqe e mëshirë. Pas tashit, askush më të mos më trazoj, sepse unë mbar në trupin tim shenjat e Jezusit. Hiri i Zotit ton Jezu Krishtit, qoftë me shpirtin tuaj o vëllezër. Amen. Fjala e Zotit. Më ruaj o hy, sepse të kam rëndore. I thash Zotit, ti e Zoti im, tjetër të mirë nuk kam veç teje. Zoti është pjesa trashëgimit tim dhe gota ime, në dorën tënde është fati im. E bekoj Zotin që më dha kuptim, edhe natën veshkat e mia më mësojnë. Zotin e kam gjithmonë parasysh, më rinët e djatën nuk kam se si të rëzohem. Ti do të ma tregosh udhën e jetës, gëzimin e plot para fytyrës sote, kënaqen e amshueshme në të djathën tënde. Lexojmë prej letrës së shën Paulit apostull drejtuar Kolosianëve. Vëllezër, veshuni pranë mbasi jeni të zgjedhurit e hyjit, shenjtër e të dashur me zemër të dhimbshme, me mirësi, me përvojtëri, me butësi, me duresë. Duroni njëri tjetrin dhe falni njëri tjetrin, në qoftë se ndonjësh ka ndonjë ankim kundër tjetrit. Sikur se Zoti ju fali ju, po ashtu bëni edhe ju. E mandej, për mbi të gjitha, veshuni me dashurin. Ajo i mban së bashku të gjitha virtytet. Paqja e Krishtit mbretërroft në zemrat tuaja, në të cilën edhe jeni të grishur të jeni të gjithë një trup i vetëm, dhe jeni mirënjohës. Fjala e Krishtit banoft në ju me tërë begatinë vetë. Mësoni çdo dije dhe këshilloni njëri tjetrin me plot urti. Këndoni lavdi hyjit me gjithë zemër, me psalme, himne dhe këngë të përshpirtshme. Çka do që të thoni dhe të bëni, le të jetë në nderë të emrit të Jezusit Zot, duke ju falenderuar me anë të ti hyjit atë. Fjala e Zotit. Aleluja, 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 qoft me ju. Leximi i Ungjillit shejt si pas Mateut. Në atë kohë, Jezus i tha, po të bekoj o atë zëtruesi i qillit e i dheut, që i fshehe këto gjera nga të dishmit e nga të urtit e u azbulove të vegjelve. Mirë o atë pse të pëlqeu ty kështo. Ati më dërzoj mua gjithçka dhe askush s'mund ta njohë birin përveç atit. Dhe askush s'mund ta njohë atin përveç birit e përveç ati kuj do biri t'ja zbuloj. E jeni të kun të gjithë ju që jeni të lodhur prej barës e rënd e unë do t'ju qlodhë. Merni mbi vete zedhën time
E pranonit ju mësoj unë që jam zemër but e i përvujt. Kështu do të gjeni pushim për shpirtrat tuaj, sepse vërtet zgjedha ime është ëmbël e barra ime e lehtë. Fjala e Zotit. Lami ma Krisht. Kjoftë e duje së Krishte. Për të dashur vlezër e motra, kur ne bashkohemi për me kremtu meshën e shenjtë, dhe në gjatë kremtimeve të meshës së shenjtë e bajmë për kujtimin e jetës së një shenjti, atëherë ajo jetë atë i shenjti na thret në një situatë tjetër të vitisimit të cilën Krishtert duhet ta kenë për ballë Jezu Krishtit. Shën Francesco është një shenjtë tashme shumë i famshëm në mbar botën. Ashtë i famshëm sepse na kujton çka do të thotë dhe si do të jetë, si duhet të jetë një nxënës, një apostull i Jezu Krishtit në botë. Ne mendojmë që kur flasim për apostujt, janë vetëm 12 apostujt, 12 burra të cilët e përcillin Jezu Krishtin, dhe që apostullati në kish ka përfunduar me jetën e tyre. Ai apostullat, ai zgjidhje, ai përcaktim, ai ftesë të cilën Jezu Krishti ja ban te krishterëve, na tret në të njëjtin dinjitet. Prandaj, kur ne festojmë dhe i përkujtojmë shenjtrit, na tregojmë këtë vërtet. E kjo vërtet është përgjasimin të cilin njeriu dëshiron me pas me Jezu Krishtin, me qenë një imitus i Jezu Krishtit. Ne edhim se Shën Francesco me jetën e vetë, me porosin e ti, me shembullin e fes, me vujtjet e ti, ajo e ka ndryshuar historinë e njerëzimit. Që nga fillim shekulli 13, ai ka fillu me ndryshu botën. Edhe sot, zani dhe shembulli Shën Francesco ashtë ndryshu botën. E këni pas sigurisht që para 2 jave, Papa Francesco ka shku në Asizin, pikrisht në vendin ku ka jetu Shën Francesco. Dhe ka fillu një metodë, e ka marrë një iniciativë të re, të pasë si bota është në krizë, të pasë si bota jetonë në mishësi, të pasë si bota jetonë e projektu me vetëm në modelin ekonomik. Aja ka themelu, zbashku me rinin italiana dhe të mbar botës, një ekonomi të re si pas modelit Shën Francesco. E kjo do të me na folja dhe ne. Situata dhe tona gjendjes në cilën jetojmë në këtë tranzicion ka shtë gjatë në cilën jemi të përjeto edhe në shtetin to. Prandaj Shën Francesco i fletë botës, i fletë ekonomisë, i plet betkishës, të rëqis, i plet gjdo një rrët që dëshërë me marë një iniciativë me jetu me Krishtin.
E pra, çfarë jetë ka pas për shemb? Çfarë jetë ka pas Shën Francesco? Shën Francesco ka qenë i pasur, ka rjedhë nga një familje shumë e pasur. I ka pas gjithat mirë. As gjam një jetë ati nuk i ka mungu. Sa që të pas shumë të mira, ka marrë iniciativa me pushtu toka, me pushtu kështjela, me pushtu qytete, dhe gjatë aty në kërkesave kësaj etje që e ka njeriu për pushtet, bjen në burg. Gjatë burgut, i bjen e dorë njani prej unë gjiltarve, unë gjili, i shenë materët. Dhe këtu në vlezën e motrë ndryshën jetë ati. Këtu ndryshën eksistencë ati. Pra, vlezën e motra, për me këtu mirë, jetën e këti shenti, në duhet me prek piken ma delikate njëriut. Cëla është pika ma delikate njëriut? Pasunia. Shëndeti. Ky njëri luftonte me familjen e ti, me miqtë me dashamirët e ti, për u shëndru nga një njëri pasur në dvarfër. E kundër nga asaj që ka ne luftojmë sot, ne luftojmë për më bërë pasur, ne prishemi njani me tjetrin, e vërë njani me tjetrin, për me arritë të pasuria, e vjedhë njani tjetrin, për me arritë të pasuria. Qëllimi jo në kjo është lëzën e motra, e qenë të pasur. Shën Francesco e bepon të kundete, nga njeri pasur lëftën me familjen, lëftën me familje të aristokratë, të asizit, e të asaj zonët për rrugjes, lëftën kunde edhe me i peshme, për më shëndru një njeri të varfën. Këta të rekomendojnë një vlasën e motra. Kjo është përësia, Shën Francesco. E dyta, pjesë, për cilën e fërë një ju, cila është? Shëndeti. Me pas shëndetin i mirë. Me pas një jetë shëndosh. Para hujtje, ime. Shën Francesco, që ka banë? E ka vetëm një lutje. O, Jezu Krishte, mban pjestar të mundimeve të tua. O, Krishte, më lejon ti përjetoj dhimbje dhe frikëzimi tanë. Ne që ka banë? Vimë në përkisha, së kërse e kemi arë sot këto, para kësa e tërpore, e shkëllë në vëtnicë, e të shkëllë e në përkisha tjera, o Krisht, mësë më sprovohë me smundje, o Krisht, një mamë, o Krisht, lirëm nga kjo keqe, sepse kemi frikë. Kemi frikë sepse sinonimi i dhimbjes është sinonim vdekje, sepse të banë vedishëm se jenë njëri i përkoshëm, se jenë njëri i përkoshëm në këtë histori, në këtë përkoshëm me vedije ne, dhimbja, vujtja, smundja, që ne nuk jemi njërës, të anëshëshëm, të përheshëm, në to. E Shën Francesco ishte i shëndosh, me shëndet, kërkonte në lutjen e ti, ti për nxarë, mësusit e ti, Jezu Krishtit në lëmbje,
në vendje të kryqit, në vendje e asaj që ja ka shkatu njerëzit për të akrizuar dhe për të avrar në kryq. Ne vlezën e motra e pshef, dy gjana luftojnë. Mi gjetë mjek më të mirë në botë për shërimin e trupit, e rrotullojmë të rrotullojmë, e krijojmë konflikte mas konflikte, sa që nuk flasim edhe mrena të mrena familjes, vetëm e vetëm për të mrenjë të pasunia. Kjo duhet me në bëmë e kuptu, të dy elemente. Kjo vëzën e morra quhet qmendëria shenjtërve. Qmendëria shenjtërve, qka të më thamë kjo? Së kur për një njëri që thëj, ky është i qmendëm më spune. Ky djalëri i qmendëm më sportit, jo në sport, knaqët, është i qmendëm më sportit. Kjo vëzëri është i qmendëm, mas shkolle, mas muzike, mas diçkaj, pra qmendëri pozitive. E këtu qëndron pra qmendëria e shenjtërve, si kur është në Francesku, e qmendëria për me ndjek, për me mos me dar për aty rejtit Krishtit. Insistimi për t'i shërby Krishtit, njërët të qmendër. E tërë, kjo në vëkë shkakton edhe ne shumë pytjet tjera dhe zë në motra. Shumë pytje tjera do të me nashkaku kjo fest dhe sot me që kemi ardhur edhe kam, sigurisht me lutje e me një fjet madhe. Por, a jemi të liju që feja, shtektimi, lutje të cilën ne kemi tanë para meshe dhe rozaren, e kërëntimin cilën jemi të e bakë të e paristis, e dëgjimit fjallës e Zotit, a jemi të dashtë mi për njëa Krishtit? Apo jemi të dashtë me qitë që Krishtit me në për njëa ne? Qëka jemi të dashtë me? A jemi të dashtë me në mi për njëa Krishtit, si kërë që tëtë në ungjilë sëtë ti për njëjmë në botësin për vujtëni? Apo jemi të dashtë me qitë Krishtit në interesin tëtë? Me nëzën penë Krishtit. Me pegë mars për interesin tonë. Për një interesin është shumë vogël. Që në është me një sakripit zvode, mundën e para vendosë Zotin penë, apo Jezu Krishtin penë, mundën e me arritë. Kjo dhe se në modë rëtuat këra me në banë dvedishën për jetën tërë, për qëllimin tërë, për përcaktimin tërë. Kjo e bërë qmendër pas Krishtit e rëmën të ezen. Sepse pas shënë Francesku, pas shumë me shumë shekujve, njëjtën njërë që shë ka revolucionu shënë Francesku, botën, të rëgjim, kishën, shërbimin, ashtu si kur që e shënë Francesco e ka praqit Jezu Krishti para botës, njëjtë mënyrë vëzën e motra ka veku dhe në antreza. E që mendë e rajo pas Krishti, pa pesisht atyne e situatëve, momenteve, të ersire e shpirtënore. Pra, gjdoherë ka pritë që në jetën e saj të dëgjohet zërë në Krishtit. Ne e nga një hermës në mora, mendojmë që për të ndryshu diqka, për të revolucionu diqka, duhet të shkëprojmë. Për të bërë diqka të re, duhet të shkëprojmë të vjetërën. E këto prapasht një gabim një madhë. Shënë Francesku në mësën kretë një shkollë tjetër. Kisha ka pasë shumë probleme në mesjetë. Në kohën ku ka jetu Shënë Francesku.
Në dy shekuj para ti, e dy tre shekuj pas ti, kanë qenë kohënat shumë të razume për ekzistencën e kishës. Sepse dy shekuj më vonë pas ti, vjen një reformë protestante që i njohim si protestante. Çka kanë bërë ata? Ata për me e tregu bërës se kisha nuk është fjallë që ka dashtë Jezu Krishti, fillojnë me shkatru kishën. Fillojnë me shkatru luftra fetare mërëna e bërës. Ne përndim Gjermani, Zvicër, Holland, Francë, Belgjikë, ka luftu vlave me vlave. Prindin me fëmijë e fëmijë kundër prindërve, të dash një dëshmu se ti e ki fejnë e gabushë. A përmirësohet situata kështu në zënë motra? A përmirësohet historia? A përmirësohet do një e keqe që ne e prekim jetën tonë? E qëka në mësën Shën Francesco? Shën Francesco nuk dam të në zëgjë. As nuk ka prej shpi, shkisha, as nuk ka nëzit me ba ljoftë krishtent në mëzveti, as nuk ka shkatru mu që kundër papës, si kur protestant, që nga koha ku ka jetu Shën Francesco ka egzistu kjo reformë. As ka luftu kundër i peshqive, as nuk i ka nëzit besimtarët një anë i kundër tjetit. Por, braktis gjithçka, edhe shkon dhe vendoset me gjestin ma të mërshëm që gjdo njëni për nesh ka qëtë një hika saj ati realiteti. Ne për mjetë vërtnis lezën e motra e kanë ndryshu historinë e kishës. Ne për mjetë vërtnis dhe shërbimit, dashuris në dajtapumit e kanë ndryshu mentalitetin e kohës dhe vazhdojnë të ndryshu mentalitetin e kohës që në njerëzit frimzohën nga kjo, nga kjo shembol jetës e ti, japin shembol unë gjili në ditet e sëtme. Këto në vlezën e motra që ndrën pikrisht forca të cilën e ka kjo shend në dhe duke me pasë dhe për jetën to. Ata shka na ta, pa, shka na me si pasër që e zgudzoj kush me prejkë, që është një interes i veçan e që investojnë atë, si në pasurin, si në shëndet, Shën Francesco lezën e motra, pikrisht të dyja, i përbuz në një farë njëre, sepse dëshirën jetën e vetë, me përjetu Krishtin. Kjo lezën e motra është ajo përësit e cilën Shën Francesco dëshërën sot me lanë zemrën e qdo besimtari. Edha i, kur praktisë që shka, shkojnë një kishë, një kishën e Shën Damjanit, një kishë e vodën, pakullën, e rëzume, në zëllën ka një baktit, shkojnë nga kishë, e rinovën, e pastrën, dhe bahët kunaku i ti i përhershën. Shpija ti e përheshme. Nga e kishe rënume, nga e i barëpën atje, që s'kishte asë bukë për me hamërë, se kushtë që e shifte, e mendojnë që aja është një i qmendur njërë negative, që ka lanë gjitha pasoni, me jetu i barëpën e mjënimu njërzve të smote, njërzve të braktisën. E pra vlezën e motra tërë, kjo do të me nabana dhe ne shumë pytje. Qëfar godzimit kështë e marrën me? Qëfar godzimesh? Nëse është një iniciativë për me një mund një cmuti, ta një jopin ka pak. Qesim dorin zet, për dhe shkojmë ti da, që mësë me dha një sin, për t'ja dha një zet. Ajë që dojnë me da, me ndimu që dorin zet edhe në shumë gjithë. Qëse, lezën e motra, shenkrit, këtë përsi dëshërën në nadhanë, se si jetohet njërë radikale, jo njërë si ekstremist, me kanë ekstremist,
pe. Sepse ekstremizmi çka është? Ekstremizmi është përjashtues. Me ta imponu idenë time. Shën Francesco si ja ka imponu idenë e vetë askuj. Po njerëzit kanë marrë shembull nga jeta e tij. Edhe ne pra vëllezër e motra, sikur sot që thot leximin e parë që e dëgjojmë. Vëllezër e motra, mos thos Zotit mburrem me asgjë tjetër përveç se me kryqin e Krishtit. E kryqi i Krishtit, vëllezër e motra, nuk është kryq lavdërimi, po kryq vujtjesh. Është kryq dhimbjesh. Është kryq vdekje. Është kryq, vëllezër e motra, që ne përmjet a kësaj shenje të kryqit ka ndryshuar historia për shëlbimin tonë, për shpëtimin tonë. Prandaj, sikur që na prosit edhe Ungjilli, sot Jezu Krishti thot, e janë i te unë, të gjithë ju, që jeni të lodhur prej barrës së rëndë. Cilat janë këto barra të rënda? Barra të rënda janë gjithë ato të cilat i kemi ngarkesë. Ngarkesë psiqike, ngarkesë shpirtërore, cilat i kemi ngarku të tjerëve, apo që e lejojmë që edhe tjerët me në ngarku e me këto ngarkesa të panevojshme. Nuk rrejtje njani me tjetrin, ndasi ndaj njani tjetrit, çdoherë mi pa gjanat negativ, mi paracit gjanat negative, para se mi paracit gjanat pozitive, shpirtit, jetës, zhvillimit, vllaznis, paqes, fes, besimit. E tërë thotë Jezu Krishti në pjesën tjetër, merrni me vete zgjedhjen time. E pranonit ju mësoj unë që jam zemër butë dhe i përvujt. Cila është kjo zgjedhje? Çka zgjedhja? Rinia nashtë nuk e din këta tri çka zgjedhja. Zgjedhja është ajo pjesa që i luhet kafshës në qafë për me i lirë me kjerë për mas. Në cilën e të nga shafa, kafsha e tërhek edhe kjerën, tërhek peshtë, që ajo është zgjedhja, me vendos zgjedhën qafë. Peshën. Ata që ka kinë qafë edhe ata që ka do të tërhek e shmrapa, Jezu Krishti të merë me vete, sepse edhe zgjedhja ime, cëllën e kam pas, është një zgjedhë e butë, është një zgjedhë e ambelë, është një zgjedhë e letë. E për me bërë të mësoj nga unë që jam zemër butë e i përbujtë. E këto prakë që ndërë një problem të lëzën e motra. Me qeni butë. Sot me qeni butë, si e s'kushit. Me qenë i përvujt, për ne do me thamë me e shkejt e tjetëri. E pra, Jezu Krishti ka qenë i but e i përvujt. Tjerët e kanë ra, e kanë maltretu, edhe e kanë gushtu. Tani, ne do të përcaktohemi. A dëshirojmë të jemi si Jezu Krishti, ta mandë dhe në totalitetin e përgjegjësimit në që dëshërën me pasë një Jezu Krishti, zemër bërë dhe i përvujt, me të marrë dhe i kushë me që në kush, apo dëshërën mi shkel tjert, mi përbohës tjert, mi në përken tjert. Përsa vëzën e motra, sa përësi të panumër ta me orë, e me ditë, e me vite, e mujna me folë për këto pjesë, të cilat janë pjesë që të përkasin mu e të përkasin ty. Ne nuk jemi të kohë për një të kalume, por jemi të kohë për një tashmen ton, për me mu që e ardhëmja jonë, vëllezër e motra, me qenë një ardhëmja që na orientonë, që na projektonë drejt shpëtimit. Prandaj mundohemi, vëllezër e motra, që nga vërtytet, mos kemi frikë. Mos kemi frikë me qenë njerëz vlerash, vërtytesh. E pra të jemi njerëz vlerash dhe vërtytesh, do të thotë i kemi këto vlerat përbuzjes që i kemi këto si shembull në këtë rrugëtore mbrapa. E në këtë mënyrë, vëllezër e motra, e vetmja mënyrë dhe vetmja rruga është kjo për me përjetu e të shenjat e shpëtimit edhe gjatë jetës sot tokësore. Amen. Kjo fletu i Zotë Krishti. Besoj në një kryjtë vetëm.
dhe prej kryi të vërtet, i lindur jo i krijuar, i një qenëshëm me atin, ne për njëtë të cilit janë krijuar të gjitha sendet. Ai për një njerëzit, dhe për shpëtimin tonë, shpëti për qëllit, e u mishrua për për të të shpirtit të shenjë, prej Virgjëve së Marijë, e u menë në rinjë, dhe u përgëzua për ne në kohën së Pilatë. Të frejtën ditë si pas shkrimeve, e unë këtë një shqerë. Dhe për sëri do të vinë në lati, për të gjikuar të gjatë të pjekurit, në për të jati në këtë të barën, besoj në shqirë të shenjë, që në sot dhe dëmës, adhurohet e lartërohet, që fole me anë të profetëve, edhe një një kishtë e vetëme, të shenjë, katolike dhe apostolike, dhe shmoj një parëzim të vetëm, për faljën e mëkateve, presin në gjallën e të vjekurve, dhe jetën e pasosur. Amen. Lezër motra, ne duhet të jemi të vedishëm për ndimin e kryit, që ti qëndrojmë besnik në rrugën tonë dhe të ritmi në fe, shpresë dhe dashurinë. Prandaj të lutemi gjithë bashku duke thënë, dëgjojë sot lutjen tonë. Për Kishën Shenjte Katolike dhe Apostolike, që duke e shpallur fjallën tënde, me besnikri ta ruash dhe ta ushesh me fe të gjallë, të lutemi. Dëgjojë sot lutjen tonë. Për Papa Franciskun, i peshdinjë ton, meshtar diakon, rregulltare rregulltare, që shpirti yt i shenjt të ndihmoj të jenë shenja pranë sotë në botë, të lutemi. Për të gjithë të krishterët, që të jenë të vetëdijshëm për përgjegjësitë që kanë, të veprojnë për hapje të mbretërisë qiellore, të lutemi. Për të gjithë ata që janë të nëpërkëmbur, të sëmur, të lënduar për padrejtësi që ju bëhen, për të dëshpruar nga jeta rënd që kalojnë, që të qëndrosh pranë tyre, për t'i ngushëlluar dhe forcuar në fe, të lutemi. Dëgjojë, Zotë, të kemë tonë. Për ne këtu të bashkuar në emrin tënd dhe të sofrës sate, me ndërmjetësi në Shën Franciskut, bëj të përparojmë në fe dhe vepra të mira, duke jetuar në paqe me ty dhe në mes vete, të lutemi. Dëgjojë sa lutjen tonë. Për të gjithë vëllezrit e motrat tona të vdekura, që sipas mëshirës sote të gëzojnë lumturinë e parajsës, të lutemi. Dëgjojë sa lutjen tonë, o Zot, pranoj këto lutje të cilat i shprehem me zemër, edhe ato lutje të cilat i kemi në zemrat tona, ne për Krishtin, Zotin tonë. Thank you.
E tani të lutmi, o vlezër e motra, që ke fije imja dhe juja të dele pëlqyshme, para hyjit atit e gjithë pushtetshëm. Si dhe për dobi tonë, e të mbarë kishës e fritë të shenjtë. Po të përraqesim o Zotë këtë fije eukaristike, e ne po të lutmi t'i aftësosh zemrat tona për të kërntuar misterin e kryqit, të cilin me gjithë shpirt e përqafoi Shenjtë Francesku, ne për Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti qoftë me ju. Ti lartësojmë zemrat. Të falenderojmë Zotin hyjin tonë. Për një mend është punë e denjtë dhe e drejtë, është detyrë jona dhe bërim shpëtimi, të falenderojmë gjithmonë e gjithmonë ty, o Zot, ati shenjtë, hyj gjithë pushtetshëm dhe jam shuar në për Krishtin Zotin tonë, sepse ti me dëshmin e mrekullushme të shenjtërve të tu, e ripërtrin gjithmonë kishën tënde me fuqit e re, kurse neve na jep shenjat e sigurta të dashurisate. Shembli i tyre i shkëlqyer dhe ndërmjetësia e tyre vazhdueshme na ndihmoi që të plotësohet në ne misteri i shpëtimit. Dhe prandaj edhe ne, o Zot, bashkë me engjëllët dhe me gjithë shenjtërit, po të madhërojmë duke thënë një zëri. Shenjtë o Zot, burimi çdo shejtnie, ty pra po të lutmi shejtnoj këto dhurata me hirën e shpirtit tënë, që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit tonë, Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori buken, të falenderoj, e theu, u adhan cënës vetë vetë dhe tha, merni e hani të gjithë për këti, ky është korpi im, që do të plijohet për ju. Po ashtu pas u krye e darë ka morë dhe kjelkun, për sëri të falenderoj, u adhan cënës vetë vetë dhe tha, merni e pinit e gjithë për ti, ky është kjelku i gjakutim, i veslidhjes së re dhe të mëshuar, që do derdhet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes. Prandaj o Zot, duke e përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, ne po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje e të shërbejmë ty. Po lutemi me
që shpirti shenjt në bashkojnë një trup të vetëm, të gjithë ne që pëmarin pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Në të bjene me ndo, Zotë, për kishën tëndë të shpërndar në katër anët e botës, për sësën e dashuri bashkë me papën të për Franciskun, me e peshin të ndodën dhe me gjithë klerin tëndë. Le të bjene në mendë dhe për vlejzri tani motra tona të cilët pushuan me shprejsë të ngjalljes, edhe për të gjitha ta që vdicin e mëshiren të ndaj pranoj edhe ata në dritën e fityre sanë. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjestani jetën e pasosur me Marin Virgjer Hylinse, më shenë Jozefin patin e saj, më shenjtit apostuj, më shenë Franciskun, e me gjithë shenjtri që gjithë herë të pëlqyen, që të madhërojmë dhe të lefdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënë. Në për Krishtin, e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkime e shpirti shenj, dhe qëtë vërim e lavdi, për të gjithë shekujt të shekujve. Amen. Dashtën vlezër motra, në këtë lutje, kur e thëjmë aty ynë, e kufizojmë ka njëherë në përmjet veprave tona, mëshiren dhe faljen e Zotit. A kina mendu në i herë këtë fjallë kur thojmë, o Zot, në i falë fajet tona, si i falim një fajtore tanë? Me në i falë Zotit fajet dhe mëkatet, si kur na që e falim një një tjetërit. Kjo është një fjallë me cëllën na nuk nga t'i dhanë hapsirë e të rëmshires në madhe të Zotit, sepse është një lutje që imi t'ja kërku nga vetë. Pra ndaj, në këtë moment, ta lusim që mshira Zotit, me qenë ma madhe se mshira jonë, dhe që ne mu mësuotër nga mshira Zotit, që falja jonë me kam e pak u fishme. Pra me të njëtët fjallë cilët ne kam pësu Jesu Krishti, ti driton me ati tonë qëllor. Ati yri, u shëjtërot të e mbyrë, akë mbretria jote, u bagu mesa jote, si në qenë të ashtu në tonë, buken tonë të përdiqme, na i falë fajë tona, si i falë me i fajtore ta, e mos në lërë të bimë dhe të këndim, borë në lërën për e kinqi. Na lero po të lutë me ozot për të gjithët e këshijave dhe për mirësim tënde në je pacën i ditë tona. E nësajet të mëshirë e satë do të liromi për gjithmonë për mëkatit, e do të jemi të sigur për gjithdo të rëvullimi, duke e prit shpresën e lume, ardhje në shpëtimtarit tonë, Jezu Krishti. Ti ozot një bret, ti një shpëtimtarit, ti një. O Zot Jezu Krisht, ju ke të në apostujve të tu, po e le parqen, po ju ja parqen time, mos i shikon më kate tona për përpjene kishë sate, jepi asaj si pas mundetit të në parq dhe bashkim, ti që e të në mbretnon, në shekuj të shekuj dhe. Amen. Parqe e sotit, qovë për herë me ju. Amen. Tja japim një një tjetrit shenjën e parqes. Shqipëm e, o shqipëm e, që shqipëm e, kate dhe mos.
Që Krishti që në gjithuit, që ai që shlim kapët e botës, lëmë ata që në të Krishtur me trujezën e qenqe. O Zotë, nuk janë gjenë, që të marë pjesë në trujezën të në, por të jemi pjarë dhe dhe në, e shpirë dhe në të të shumë. Thank you.
vëllezër e motra, jemi para përfundimit të meshës. Falenderojmë Zotin që na ka mësuar këtë ditë të San Francesco, me qenë të bashkuar këtu, me këtë kishë të bukur, që besoj se jemi zonë edhe more të kësa kishë, me që vetëm njerë me vitë, vijim dhe premtojmë festën e kishajt i kaqët marë, sepse situata është e tilë dhe këtë vend është i braktisë, në atërë ne natërështë e vizitojmë për në pasë si e gjendja, por për me shajt e jemi vetëm njerë me vitë. Pashtu, në dëshiroj që ne mund t'ju jetimin me falendruve përzëmërsisht dhe në palë të tunaj, pëmëlitare me Glogjanit, që nga darë ka ardhë dhe në kalëzue në të bashkan gjitë fejsës të unë të Shënfranit. E pashtu, e falendruve për një porosit në bukur që në ka dhamë, që vërtet edhe tritë edhe tjetit të nëzirën nga predikimi ti motiv ose nëzitje që të shohim se cila është rruga më mira që i përqejmë Zotit, është rruga e Shën Franciskut. E këta e ka spjegu e mjeft njërë dhe në pali dhe vërtet e falenderoj për të fjallë të bukra e të arë Zotit që me gjithë vend edhe në zemra tona e më nëndimuje që ecim rrugës qëfarë në mësën Zotit dhe shembulli i Shën Franciskut. Po ashtu të shërëmi këtë rast, mi farëndilu dhe vazit me shtarë praneshëm. Dhe mi përshëndet gjithë ata që në kanë përcilë në përmes Radio Maris, stafën në Radio Maris këto, është me shtarë të nënë të peti, të në komentarës në përshamit, në shtë jemi direktori, mi përshëj njëmë të që përshimi për ditë, dhe në meritori të të ma pak, dhe në mbrozin e tjenë, që është i praneshëm dhe e kam bërë vërtet vëllatët me shtarë e kam ndryshëm që e kam bërë vërtet më vështore këtë fest sepse në këtë vend praktisin larë rruga jo e mirë dhe të me shtarë me qenë të në fjanë që shka e bukët edhe gjithë dhe shrej edhe natërisht dhe shrej gjithë ju e të fanëndërojë që keni arë dhe në keni pashkan gjithë këtë fest Shën Frani i dhe gjohë plotit e juja dhe natërisht nëzirë të i prishit hire dhe bekime për ju e familjet e juja, sidomos ju që e festoni këtë fejstorime edhe ju që e bani emin e këtë shajti, shajti Francesh, jiru i gjithve e undimoft, më staroj të farendroj edhe trip e treja të familjës tonë që kanë ardhë dhe kanë pastu e kanë regullu zendin, që sot kjarë bëhem të qenë pastur dhe mirë. Gjithve pra ju rojt a këtë një ditë mirë, të varë, të bekon, të të ruan, në sorti këtë që jeni e shkonë. Të lutemi. Me anën e sakramenti që e morën bejë o Zoti për njajmë dashurisë dhe zelit e apostolimit e Shën Franciskut, të ndizmi flakë në dashurin tënde e të dëprojmë për shpëtimin e të gjithve, ne për Krishtin, Zotin tonë. Zotin qofë me ju. Dëshërë të falendrojnë Don Marianin që të më dhanë me krysu këtë meshë, me kremtu këtë meshë zbashku me ju për festën e Shën Franciskut, më ka dhanë mundësin që për parën herë me vizitu edhe këtë vend, edhe këtë kishë, kërështë të falendrojnë. Donë Marian e për ftesën edhe për mundësin që e kam pas me kremtu këtë mesh zbashku me ju. Për shëmbat gjithve festën, Donë Marianit dhe gjithve meshtarve juroj shëndet dhe bjekime për Zotit. Zotit qoftë me ju. Në bekoft e në rujt hy i gjithë për shtetëshëm, ati e biri e shpirti i shenjë. Mesha në një moft të jetojmë në paqë. Thank you.
Me qef për s'kam përbjese, jem të është me këta.